Mirë mëngjesi, a i tregoni gjithë kësha bashkëshorët e suaj? Nuk di me folë. Po për shumë, edhe kur nga cmonin do një vajzë rrugës, a i tregoni ose kur shikoni një vajzë të bukur? Kur shikoj i vajzë të bukur, mosha ime dhe me thonë kam qef të shikoj i vajzë bukur se kam qenë edhe i ri vetë dhe duat që të shikoj vetëm nga kënaqësia ime. Po bashortja juaj si reagon për shkak ku ju shikoj një vajzë të bukur, a nuk bëhet xheloze? Jam i ndar nga bashortja në Gjermani, un jam i ndarur, e kam pas njëshe, kam pas edhe dashnore. Jo, më fal nusën, pastaj kam i dashnore që e kam njëshe ato. Ua, faleminderit. Moshë vjetër por prapë i pranoj, jo moshë vjetër prapë i pranoj ato që duhet të kemi një gos të re, një gos simpatike. Ua, faleminderit. Çfarë gjaxhi! Shumë i papar!